karakteristikat e personalitetit i bëjnë njerëzit të ndryshëm nga njëri tjetri, e nëse disa persona konsiderohen si të kujdesshëm dhe disa të tjerë jo, ky nuk është faji i tyre, por i gjeneve dhe i gjinisë. Ky është zbulimi i fundit që kanë bërë hulumtuesit e Cambridge-it, të cilët morën në hulumtim mbi 46.000 persona. Studimi u bazua në 3 pika në ndarjen e gjinive të pjesëmarrësve, në marrjen e analizave të ADN-s dhe në një pyetësor. Të dhënat përfundimtare treguan se 10% e nivelit të ndjeshmërisë apo kujdesit varet nga gjenet dhe nga gjinia. Nëse meshkujt gjithmonë fajsohen se janë të pakujdesshëm, kjo sipas studiuesve ndodh sepse ata ashtu janë gjenetikisht të ndërtuar. Gjatë testit të nivelit të ndjeshmërisë dhe kujdesit, femrat morën 50 pikë nga 80, ndërsa meshkujt 41 pikë. Gjithashtu, ky studim i fundit ju ka dhënë edhe një tjetër ndihmës dhe studiuesve të autizmit, pasi të dhënat tregojnë se personat që kanë nivele të ulta ndjeshmërie kanë një rrezik më të lartë për autizëm.